Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si po përcillet takimi i Washingtonit? Ditë intensive e djeshmja. E vërtet, dje ka pas zhvillime, sidomos në pjesën e dytë të ditës, duke marrë parasysh që është kjo diferenca 6 orë mes kohës së Prishtinës dhe Washingtonit, por ka qenë mëngjesi atje dhe dreka këtu e përcjellur gjatë gjithë kohës nga mediat e Kosovës, cilat janë atje, por dhe mediat serbe realisht, që gjinden në Washington dhe përcjellin këtë takimin mes dy palëve. Dje ka qenë një takim paraprak mes delegacionit të Kosovës dhe Serbis, ku një koqeri takimit ka qenë O'Brien dhe Grenell, ndërsa këtë takim ka qenë ndarë në dy pjesë. Në një pjesë rrëdhë dy ore gjysmë, si që është raportuar krejt në mëngjes, më pas ka qenë një pauzë ku të dy ekipet kanë shkuar në ambasadat tyre për kace për të konsultuar dhe më pas janë këthyër sërish në darkë me kohën lokalit tonën në tryezën e bisedimeve dhe krejt në fund u than nga O'Brien se kanë arritur pajtu e shmëri gogjat mirë në diskutimin e tre shtatorit dhe se diskutimin do të vazhdojnë gjatë ditës e sotme. Në ndërko, sot kemi këtë takimin e madhë që është quajtur në mediat tona, por dhe në mediat serbe e kam pa diko që të dy palët do të firmosin atë që praktikisht është arritur. Dje. Erion, në fakt edhe media ndërkombëtare kanë bërë jehon e kanë komentuar gjërësisht takimin e djeshëm pasi në marrëdhënie diplomatike dhe para një marrëveshje dihet që dita më e rëndësishme është dita përpara asaj zyrtare. Po, kam pa disa raportime në mediat amerikane, nëse flasim për mediat anglisht folse, nuk është se kam pa një ndonjë raportim të CNN-it, se me thënë, ose raportim të Washington Post. Kam pa disa raportime të Fox edhe disa media tjera që e kam bulu këtë pjesën e takimit Kosovë-Serbi, dhe që ka qenë kryesoria në këto raportime, por dhe AFP-ja si agencije lajmeve, është që Donald Trump në të mund të përfitojnë nga një marveshje eventuale mes dy palve dhe se pritet që atje të nënshkruen marveshje të rëndësishme. Ta shpa specifikuar këtë pjesën nëse në këtë marveshje të rëndësishme do të mund të nënshkruaj marveshja për njohjen reciproke apo do të njësë gradualisht, pra me marveshje ekonomike, më pas do të kthehet në Bruxell për të folur për çështje politike dhe ndoshta sërish palët do të mund të kthehen në Washington nëse do të mund të ketë parafrime dhe të arrijet marveshja finale mes dy vendeve. Mirë, Erion, faleminderit atëherë për këtë informacion që përcollën në studio. Të shohim se çfarë do të ndodhë gjatë ditës së sotme.